Sot do bëj my favorite smoothie. E laga kamerën? Jo. Sot do bëj my favorite smoothie. Unë me këtë smoothie heq një vakt nga dita, sepse Vashi si më ndje kamera. Frozen bananas, frozen strawberries. Më duket se hodha shumë. Tani do i hedh jogurt. Edhe është kështu me qumësht. Është jogurt që ma ka bërë mami. Është me qumësht. Me qumësht. Ja, unë s'dua ta them fjalën fshatari. Është me qumësht fermeri. Do thuash ti. Do thuash ti. Kos në smoothie. Mua më pëlqen. Tani do t'i hedhim guava. Nuk e di në qoftë se është enough, kështu që do shikojmë. Mua më pëlqen kjo se ja këtu marr një sa gram of protein per portion. Kjo thot 25 gram, 25 gram janë 2, që i bie 71, pjesëtim për 4, pjesëtim për 4, jo, s'ka mundësi të jetë 28, 71, pjesëtim për 4, 17.75 gram protein. Jo keq do thoja unë. Nuk kam marrë këtë, se këta e gjeta. Nuk e di në qoftë se dini ndonjë më të mirë, më thoni. I ra shkurt edhe i e bleva te Rossmanni. Është një çikë e trash, po s'ka gjë. Unë dhe masat nuk jemi shumë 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 të mira. Oh my god, sa e mirë. Është si ato slushet, healthy slushy. Me protein. Oh, çka ka bleva? Në fillim kisha frikë se unë kam frikë të provoj salsa të reja, nuk e di pse. Po bleva këtë që lexonte teriyaki sauce with roasted garlic. Ishte delicious, oh my god. I put this in the chicken, edhe po, shi pas ka qenë kjo gjithë kohës këtu. E po tani, unë që thoni ju, kam blerë një kamera të re, që më ndjek mua kudo që shkoj. Që? I got my own videographer now! Woo! I know I have to chill. I woke up at 6 and I saw the weather. Po binte shi, ishte shumë zymt. Edhe isha diçka, sot nuk ka palestër. Për pak vete ora dhe unë I'm going to start trading. Brain freeze. Po harrova të bëja kafen. Unë që thua ti, kam një ves shumë të keq, që i va enët, i va në vend për të larë, por nuk fusi laçin edhe nuk shtypa të butonin, dhe unë çohem në mëngjes me enë të palara, dhe e bëj shumë herë këtë, dhe e bëj pa dashje. Gjë nuk e di, duhet ta rregulloj, që mos ta acaroj më. Tani, do bëj kafen. Kam filluar që po mësoj se si të bëj kafe, po e bëj më mirë tani. Gati? Më duket nuk e kam mbushur, e kam mbushur shumë? Duket se e kam mbushur pak. Duhet ta mbush çik më shumë. Gati? For my favorite part. For my favorite part. The perks of being dyslexic and with ADHD. Oh my god, fuck around with this pose. Një çik sheqer unë do t'i hedh se thjesht një çik. Gorgeous. Can you see that? You can see it. Më duket se ja mora dorën. Po ata shikoj në fillim se si e bëja kafe unë te kjo, do thoje ti Eni what the f-. Dilte kështu si ujë. Ose digja. Tani kush është kështu bartender dhe merr vesh nga kafja, me shumë mundësi do thoj nuk ke bërë gjë edhe me këta, po. I got my coffee. I got my protein. This is not a protein shake. I got my smoothie. Protein smoothie. Ja, kur bëj këto protein smoothies në shtëpi unë dhe pastaj provoj ato smoothies jashtë, unë jam, ç'është kjo, ç'është ky ujë koke? Do i tregoj pak se si duket tu jashtë.